Lista serbe, partia më e madhe e serbëve në Kosovë, ka vendosur të shtunën që të largohet nga institucionet qendrore të Republikës së Kosovës, si dhe nga komunat në veri të vendit. Edhe kryetari listës serbe Goran Rakić ka dhënë dorëheqje nga pozita e ministrit në qeverin Kurti. Pas vendimi dorëheqje kanë dhënë edhe pjesëtar serb të policisë së Kosovës, ata të gjyqësorit dhe prokurorisë në veri. E prorët që punojnë në policinë e Kosovës e që kanë qenë të pranishëm në këtë takim, kanë zhveshur më njerë uniformat e tyre. Serbët mbushën veriun me flamujnë me mbishkrimin "Kjo është Serbia", ndërkohë njësia speciale policisë e Kosovës është nisur për në veri të vendit. Blerim Vela nga zyra e presidencës e Republikës e Kosovës ka theksuar se Serbia është duke i detyruar dhe nëzitur serbët që të praktisin punën e tyre në institucionet e Kosovës. Vela ka thënë se ngjarja e sotme tregon se lista serbe përdoret si mjet nga regjimi i Aleksandar Vučićit për të destabilizuar Kosovën. Paralajmërimet e listës serbe për largim nga institucionet e Kosovës kanë ardhur pas vendimit të autoriteteve të Kosovës për suspendimin e drejtorit të policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Nenad Gjuriç, i cili ka refuzuar që të zbatojë vendimin e qeverisë së Kosovës për riregjistrimin e makinave që kanë targa të lëshuara nga Serbia në Republikën e Kosovës.